Për t'i bërë, unë isha në Romë. A, po, atje, okej. Oh. O, Zot. Tash do t'i pastrojmë mirë. Faleminderit. E, ngjyrën, a, ti French edhe ti French, a? O, që që na kanë pru. Sa të mirë. Korrupsion. O, shkoj ajo. A mundi dikush me thirë Aurora, ke Aurora? Po. Se kena një goodie bag. Vllai madh, Shumë zo. Po, vllai madh, do thrasësh Aurorën të marri qeskën e vet. Se iki ajo. Shpejt. E qa ka aty kështu, lime e gjëra? Jo, e për vetulla. Një gel edhe kështu për mi ly vetullat. Che bello. Edhe kena nevojë. Ma mor menja. Dikur Bello. sosën këtu. Edhe ma e bukur live për ke. Shumë faleminderit, gjithashtu krejt. Kokni shumë bukur. Edhe në televizion dukni mirë, veç live gjithë ndryshe është. Faleminderit. Benita, gjithë e bukur, no? Edhe me flok qel. A një ti Benitën edhe kështu e ke pa edhe ma herët jashtë?